Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhat në emisionin tonë të radhës Shëndeti në Fokus. Në emisionin e sotëm do të flasim për sëmundjet e otorinolaringologjisë apo sëmundjet që prekin veshin, hundën edhe fytin, por do të fokusohemi tek fëmijët. Para se të kalojmë me të ftuarin e sotëm, ndjekim një insert dhe rikthehemi në studio. Sëmundjet ORL tek fëmijët, infeksionet e veshit, hundës edhe fytit janë ndër problematikat më të shpeshta shëndetësore që prekin fëmijët, të cilat përbëjnë rreth 75% të vizitave tek mjeku në këto grup mosha. Sipas një studimi të realizuar në Kanada gjatë periudhës 1994-2009, u pa se fëmijët e moshës 2-3 vjeç kalonin nga 3 deri në 8 episode rrufe apo gripi në vit, ndërkohë që shpeshtësia e infeksioneve të veshit, hundës apo fytit arrinte në 23%. Nga ana tjetër, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rreth 80% e të gjithë fëmijëve kalojnë infeksione të veshit para moshës 3 vjeçare, ose më saktë, rreth 16 milion në raste në vit. Sipas OBSH-s, rreth 28.000 fëmijë vdesin çdo vit në botë për shkak të ndërlikimeve që vijnë nga infeksionet e veshit. Tonsiliti akut apo infeksioni i bajameve prek kryesisht fëmijët e moshave 5 deri në 15 vjeç, ku në 15-30% të rasteve, shkaku është bakteria. Tonsilektomia, ose heqja e bajameve, është operacioni më i shpesht që kryhet tek fëmijët edhe adoleshentët, ku sipas një studimi të fundit në Gjermani, çdo vit realizohen 48 operacione në çdo 10.000 fëmijë, shifra këto relativisht të larta në krahasim me vendet e tjera të Europës. Faringiti akut, apo pezmatimi i fytit, është një nga infeksionet më të shpeshta tek fëmijët e moshës 3 deri në 5 vjeç, ku në 70% të rasteve shkaku i këtij infeksioni janë viruset. 8. Skuqja, dhimbja e fytit edhe temperatura e lartë janë simptomat më të zakonshme që kalojnë fëmijët me infeksionet të fytit. Dimri dhe pranvera mbeten dy periudhat me fluksin më të lartë të infeksioneve të veshit, hundës dhe fytit tek fëmijët. Megjithëse këto infeksione mund të shfaqen në çdo periudhë të vitit. Ndërkohë që mjekimi simptomatik dhe përdorimi i kujdesshëm i antibiotikëve janë shumë të rëndësishme në trajtimin me sukses të këtyre sëmundjeve. Atëherë jemi rikthyer sërish bashkë, jemi në emisionin e radhës në sëmundjet ORL të fëmijët. Me mua në studio është doktor Alfred Aga, doktor përshëndetje dhe mirëserdhët. Përshëndetje së gjitha. Doktor, cilat janë disa prej sëmundjeve më të shpeshta apo problematikave të cilat shoqërojnë fëmijët dhe i detyrojnë të vinë tek ju? Atëherë, përsa i përket sferës ORL, sëmundjet më të shpeshta janë ato që shkaktohen nga viruset apo infeksionet e rrugëve sipër të frymarrjes. Pra, flasim për infeksionet e laringut, infeksionet të fytit, faringut, bajameve apo të hundës, të sinusëve paranazale. Këto janë të parat, pasi fëmijët nuk kanë akoma të mbrojtjet imunitare, nuk kanë krijuar akoma. Ka imunitet më të dobët normalisht. Absolutisht. Dhe patogjenet e ndryshëm bin në kontakt për herë të parë me këtë pjesë të trupit. Dhe këto edhe janë shqetësimet kryesore të prindërve me fëmijët e vegjël. Bëhet fjalë deri në fëmijët moshën 10 vjeçare, këto janë infeksionet më të shpeshta, më frekuente. Po t'i marim me rath, si pas nga ana anatomike. Varësisht se ku lokalizohen. Varësisht se ku lokalizohen. Mund të flasim për sinuzitet, rinosinuzitet, pra fëmijët të cilët kanë sekresionet e verdha nga hundët, të cilët vazhdojnë për kohë të gjatë, më shumë se 10 ditë, mbas virozës, siç kemi shpjeguar në mesin e tyre. Po, folëm më parë ato. Mund të ndodhin, por tek fëmijët është specifike që këto sekresione të verdha, nëse edhe këto vazhdojnë për më shumë se 2 javë, dhe janë rezistuese ndaj terapisë që japim. Atëherë duhet na bën të çojmë fëmijën tek specialisti ORL në mënyrë që të shihet se cili është shkaku i kësaj patologjie që ka sjell. Në shumicën e rasteve bëhet fjalë për bllokim të kanaleve të hundës, të vrimave të hundës në fund, pra të pjesa e mbrapshme. E mbrapshme në nazofaringe quhet, nga mishi i huaj që njihet në popull. Pra janë adenoidesh, bajame e tretë, e cila bllokon kalimin e sekrecioneve nga hunda për në fyt. Duke bllokuar nazofaringun, pra ky material mishi huaj,
nuk lejon që sekrecionet që prodhohen të dalin, të drenojnë në rrugën e tyre të natyrshme, pasi fëmijët e vegjël nuk mund të afrojnë hundën. Sekrecionet ikin gjithmonë nga poshtë dhe në qoftë se këto sekrecione rrinë për kohë të gjatë në hund, ato normalisht mund të, të infektohen dhe kështu krijohet infeksioni i kavitetit nazal dhe i sinusit paranazal. Problemi kryesor pra që shfaqet në rrugën në pjesën e sipërm është ky. Duke pasur gjithmonë si origjinë adenoidin, mishin e huaj. Në qoftë se marrin pastaj më poshtë, adenoidet, siç tham, janë limfatik, limfoid, siç janë bajamet, është bajame e tretë. Edhe ato siç infektohen bajamet, kanë funksion mbrojtës, në kuptim. Absolutisht, në këtë moshë janë të domosdoshme, pasi aty krijohet pra kontakti i parë me mikrobet që vijnë dhe krijohet edhe përgjigja e trupit, bariera e parë mbrojtëse, më pak. Bariera e parë, më fal, trupi fillon e reagon ndaj këtij patogen i cili shfaqet për herë të parë në këtë zonë. Si që thamë edhe njëherë, infektohen bajamet, po infektohet edhe adenoidja, mishi i tretë. Pra mund të kemi shpesh herë infekcion, fëmija nuk ka infekcion bajamesh, por ka temperaturë, ka blokim hundësh, ka sekrecione, dhe shkaktari i kësaj është bajamet e tretë, adenoidet. Në qofë se flasim për trajtimin e kësaj loj patologjie, mund të themi që gjëja kryesore që mund të bëjnë prindrit, meqense shumica janë fëmijë të vegjël ndër moshën 3 vjeçare, ndër moshën 3 vjeçare nuk këshillohen trajtime kirurgjikale, ajo që mund të bëjnë prindrit është shpëlarja e hundës shpesh me ujë me krip. Me anë të shiringe 10 apo 20 cc mund të bëjnë shpëlarje në mënyrë që ta pastrojnë mekanikisht hundën. Në mënyrë që ta lirojnë, mund të thënë, patogjeni mos rrinë për kohë të gjatë në hundë. Nëse kjo nuk mjafton, mund të përdoren spray. Spray të cilat janë vazokonstriktor apo spray me të kortizonikëve, të cilët bëjnë të kurrin pjesërisht adenoidëve duke krijuar kalueshmërinë e hundës. Për sa kohë mund të përdoren? Spray vazokonstriktor mund të përdoren vetëm për ditë të para 4-5 ditë, kurse spray kortizonik bëhet cikle 3-4 javësh. Nganjëherë mund të përdoren edhe disinfektues, substanca proteinat e argjendit për shembull 0.1% ose 0.5% tek fëmijët e vegjël, i cili është një substancë e cila krijon si çfryrën e mukozave të hundës, por ndikon edhe pastrimin, pra dezinfektimin e kavitetit nazal. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, por gjithmonë jepen me anë të këshillës së mjekut. Në qoftë se pastaj sekrecionet vazhdojnë, janë me ngjyrë, janë të trasha, fëmia mund të ketë temperaturë, atëherë duhet para dhe mundësia edhe një antibiotikut. Antibiotikët kryesorë që përdoren për këto lloje infeksionesh janë amoxicillinat. Amoxicillina acetylclavulanica augmentina është ajo që përdoret më shpesh, është linja e parë. Pastaj nëse këto nuk veprojnë, mund të përdoren cefalosporinat apo të tjerat, të cilat me radh vazhdojnë. Nëse pastaj flasim për trajtimin kirurgjikal të këtyre, në rast kur fëmijët për shembull nuk bëjnë infeksion shpeshta, por ta zëjmë natën nuk bën rahat, nuk flenë normalisht, po themi. Nuk flenë mirë apo gërhasin, apo kanë edhe apne gjumi. Apne gjumi është kur fëmija mbet pa frymë gjatë natës. Ka një momente të cilat ka mungesë dhe prindit tremë. Janë prindit që i sjellin tek mjeku. Shqetësohen më një herë se mendojnë mos ka në diçka. Në diçka tron. Kjo është tipike kur këto adenoidet infektohen, inflamohen, bllokohen edhe pa hapësirë frymëmarrjes që cilën kanë fëmijët. Por ka edhe fëmijë të tjerë të cilët thjesht kanë të vetmën problem që kanë është bllokimi apo gërhitja gjatë natës. Në këto raste apo në rastet e mëparshme kur kemi dyshimin e një adenoiditi apo një bllokimi të adenoideve nga hipertrofia, bëhet instrument një endoskopi e thjeshtë me anë të një fibroskopi fleksibël për fëmijët, një telekamerë, ndaj një telekamerë, futim brenda në hund, shohim se sa përqind e koanës së fundit të hundit është bllokuar. Është bllokuar. Është bllokuar. Nëse kemi bllokime mbi 89%, pra hapësira shumë e vogël frymëmarrjes, atëherë ne këshillojmë heqjen e mishit të huajt, adenoideve, pasi kjo vështirësi në frymëmarrje fëmis mund të shkaktojë probleme në të ardhmen. Flasim kur këtë probleme ka pasur një periudhë gjatë dhe është përsërit her pas here, apo në rastin e parë duhet detyrimisht? Jo, gjithmonë trajtohet, provohet fillimisht pastaj me këto lardhë me spray që tham, me antibiotike. Kjo është linja e fundit, mund të themi. Po, por nëse fëmia prindi më fal thot ka vite ka kohë që fëmia gërhet natën, nuk bën asnjëherë rahat apo ka këto apnetë gjumit, atëherë duhet parë patjetër
mundësia një ndërhyrje kirurgjikale pasi është një problem fizik, është një bllokim fizik, pra është një masë e cila bllokon kalëshmërinë e ajrit. Dhe në këtë rast, fibroskopia mjafton, nuk ka nevojë që të bëhen fëmijës grafit apo gjëra të tjera, futen me gishtë duke parë pjesën mbrapa të fytit. Këto lloj metodash i përkasin historisë. Angel. Nuk për fat keq përdoren akoma në shumicën e pediatrisë, shumicën e spitaleve, shumicën e klinikave rol përdoren. Sa mund tjetër për shkak të mungesës së instrumenteve. Absolutisht, por në çdo qytet të madh, paktën Prishtinë, në Kosovë, në Tiranë, në Shqipëri ka patjetër klinika të cilat ekzistojnë këtu pajisjesh. Është një fibroskop fleksibël shumë i vogël 2-3 mm, i cili mund të futet edhe në hundën e fëmijës të pasurindur. Me anë të këtij endoskopi mjeku apo edhe prindi mund të shohin në kohë reale se sa nëpërmjet ekranit, nëpërmjet ekranit se sa e bllokon frymëmarrjen kjo lloj mase. Dhe nëse bie dakord me fjalë që kjo masë është shkaktare e kësaj lloj patologjie, atëherë bëhet një lloj ndërhyrje e cila quhet adenotomia. Adenotomia heqja, mund të themi. Heqja e adenoideve. Edhe kjo tani metodat e fundit që janë metoda endoskopike në mënyrë që friga e shumicës prindërve është që këto përsëritin prapë, por nëse bëhet me teknikën e duhur, pra me endoskopi, shansi të përsëritjen janë shumë të vogla, po themi as 1% rasteve, ngrasi me mënyrën klasike tradicionale që bëhet nga goja me kurret, me kruarje nga goja, ajo kishte 20-30% rasteve probleme recidive, pra përsëritje të mishit huaj. Kuptohet sepse pacientët më fillonin prapë simptomat mas 2-3 muajsh që kishin qetësimin e simptomave, flinë rahat natën, paraqitëshin prapë me bllokim të hundesh. Ne ka 4-5 vjetë që përdorim këtë teknikën e re endoskopike dhe mund të themi që 99.9% rasteve familjarët janë të kënaqur, prindërit janë të kënaqur dhe cilësia e jetës është shumë e mirë. Pastaj nëse flasim për bajamat, pra zbritim pak më poshtë, infeksionet e bajamave janë shumë të shpeshta tek fëmijët. Shfaqen në shumicën e rasteve me temperatura të larta dhe prindi pra shqetësohen për temperaturën e lartë. Gjithmonë faji faktikisht i vendoset edhe për temperaturën e lartë, i vendoset gjithmonë edhe nga pediatri u vendoset bajameve, por nuk është se është gjithmonë e vërtetë kjo. Nëse specialisti orolog thotë që ka pasur infeksion bajamesh, atëherë me fjalë është për të marrë në konsideratë kjo lloj diagnoze. Pasi shpesh herë, nëse pra nuk kemi një vizitë saktë, mund edhe të mos jenë bajamesh shkaktarët, pasi e temperaturës mund të jenë. Temperaturës. Mund të jenë virozat. Virozat e shumëta që kapin fëmijët, sidomos në sinet e ftohta. Në sinin e dimë, shfaqen 2-3 herë në vit, me fjalë mund të kesh virozë me temperaturë të lartë. Pra bajamet nuk janë shkaktarë. Bajamet janë kur bëhen pllakza qelbi, të cilat konstatohen nga mjeku specialist dhe temperatura e lartë. Në disa raste, materiale i bardhë që gjendet tek bajamet nuk është infeksion, s'është infeksion. Edhe mjekët e familjes për shkak mund ta ngatrojnë pllakën, i cili është një tonsilit, tonsil stones quhen, i ngjan për djathit, nuk shoqërohet me temperaturë, nuk shoqërohet me temperaturë, ngatrohet edhe nga mjekët pediatër apo specialist, të cilët thonë që ka infeksion bajamesh, por edhe në këtë rast nuk është infeksion bajamesh, është thjesht pra është material, forma e lehtë. Jo, është materiali i cili grumbullohet në bajame, nuk është infeksion. Janë disa lloje bajamesh, mbasi sidomos bajamet kronike, krijojnë disa zgavra, disa gropa, të cilat mbushin materiale me sekresione mund të jenë. Apo që prodhojnë edhe vetë bajamet dhe ngatrohet. Diferenca bëhet ka fëmijë temperaturë apo nuk ka temperaturë. Nëse ka temperaturë dhe ka pllakët e bardha, atëherë është tonsilit. Nëse nuk ka temperaturë, atëherë duhet parë nga specialisti sepse mund të jetë kjo tjetër. Bajamet shpeshherë mund edhe të fryhen në këto momentesh, fryhen bashkohen. Ka disa raste kur janë në kontakt me njëri tjetrin dhe mund të jenë edhe bllokojnë komplet fryrjen. Absolutisht mund të jenë këto shkaktare të bllokimit të frymarrjes me hund. Dhe në këto raste, pra edhe nëse nuk ka fëmia mish të huaj adenoide, janë bajamet, pra që është pjesa poshtë e cila bllokon kalëshmërinë e ajrit. Edhe gjatë natës ato janë në kontakt me njëra tjetrën dhe nuk lejon frymëmarrje. Pra në disa raste edhe kur nuk kemi infeksione të bajameve, mund të ketë indikacion për reduktimin e bajameve me anë të kirurgjisë në mënyrë që fëmia të marrë frymë lirish. Bajamet janë infeksione kronike të cilat bëhen shqetësuese nëse kemi mbi 4 episode në vit. Nëse fëmia për shembull
ka 4-5 epizode në vit, atëherë ne kemi një kuadër tonsilit kronik, i cili në qoftë se i reziston pra terapisë, duhet marrë konsiderat edhe kirurgjia. Edhe heqja. Absolutisht, sepse në qoftë se bën për shkakun 2 vjet 5-6 epizode, atëherë edhe këtu merret në protokollë ndërkombëtare, nuk është se vendos kirurgu këtë punë, në protokollë ndërkombëtare të cilat thonë që në qoftë se bajamet bëjnë më shumë se 4 episode në vit apo në 2 vit më shumë se 6 episode, rresht 2 vjet po në 2 vjet rradhës me temperaturë, atëherë bajamet e humbin funksionin e tyre mbrojtës, krijohen bën një shkaktar për infeksionet e tjera, po mund të jetë burim infeksioni më të. Absolutisht, janë burim infeksioni dhe duhet hiqen në mënyrë që fëmia mos ketë infeksione të vazhdueshme të rrugëve sipërfrymarrëve. Pra kanë humb funksionin mbrojtës, janë bërë shkaktare të kësaj patologjie. Shkak të grumbullimit të mikrobeve, infeksione të vazhdueshme. Absolutisht. Në disa raste të tjera, bajamet mund edhe të krijojnë disa infeksione lokale, që quhen aftoza, mukozat e gojës, tek fëmijët mund ndodhin, krijojnë disa sipuçra i themin, për të kuptuar nga pacientët, të cilët janë shumë të dhimbshme, fëmijët janë shumë qajnë shumë pasi është nuk mund të hanë, shumë të ndjeshme, janë shumë të ndjeshme. Të njëjtat puçra pra, të njëjtat afta mund të bëhen edhe tek zona e bajameve dhe janë shumë të dhimbshme. Këto normalisht ndodhin zakonisht kur kemi ulje të imunitetit apo kur kemi mungesë vitaminesh apo hekuri në trup, kur kemi anemi të ndryshme, mund të ndodhi që të kemi edhe këtë shfaqje këtyre aftave, që janë shumë frekuente te fëmijët. Meqense jemi tek pjesa e fytit, ndodh tek fëmijët që kanë probleme me laringun, me zërin, me infeksionet e fytit poshtë. Atëherë, problemet me laringun zakonisht janë të rralla tek fëmijët, por nuk është mund të themi që mungojnë. Zakonisht janë probleme të lindura, në të cilat fëmijët kanë malformacione apo anomali të keqformime të laringut, është laringu malaçie, pra zhvillimi jo i plot i laringut, dhe i cili mund të japi probleme në frymarrje, fëmia pra, apo probleme edhe në z. Gjatë folurit. Zakonisht konstatohen që në moshës fare të vogla, pasi problemet me frymarrje janë kryesorët, të cilit e shqetësojnë edhe prindrit, por ka disa raste kur diagnostikohen edhe në kohë më të vona. Tipike e laringitit, si më thënë, kronik, mund shfaqet në rastet e një refluksi, siç kanë të rritur refluks gastroezofagal, rikthim për ato acidit stomak në fyt, mund të kenë edhe fëmit, në rastet të cilat të rralla, por të cilat ekzistojnë, fëmija pra vjell shpesh apo ka kthimin e ushqimit shpesh dhe ka acarim të laringut, pra mund të ketë disfoni, pra ulje të zërit, çrregullimet e zërit, apo edhe probleme në frymëmarrje. Mund të ketë edhe kollë të shpeshtë. Këto janë pra sinjale, si më thonë, që fëmija ka një problem me laringun. Edhe kjo, në këtë rast, një fibrolaringoskopi e thjeshtë, me anë të kësaj telekamës vogël që thamë, mund të bëhet diagnoza e saktë dhe të jepë një kurë e cila mund tjetë edhe, do edhe kohë të gjatë për të trajtuar pra pacienti i vogël, por e cila në qoftë se diagnoza bëhet e saktë, mund edhe të kurohet pa asnjë problemi. Kurse problemet e tjera të faringut dhe laringut janë shumë më të rralla, tipike pra e fëmijëve janë infeksion më sipër laringut. Më sipër pjesët e fytit. Pjesa e faringut pra dhe e nazofaringut, adenoidët dhe bajamet që infeksion janë më të shpeshta apo. Atëherë shikues nderuar, do ndajmë për pak çast dhe rikthehemi pjesën e dytë të këtij emisioni. Atëherë shikues nderuar, jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të dytë të emisionit, po flasim për sëmundjet të ORL tek fëmijët. Konkretisht në pjesën e parë të emisionit folëm për adenoidet, folëm për tonsilitet, në këtë pjesë të dytë do të flasim më tepër për infeksionet e veshit edhe problemet siç mund të jenë gjakrjet nga hundët. Atëherë doktor, për sa i përket infeksioneve tek veshi, flasim për fëmijët, domthonë janë shumë frekuente dhe si shfaqen? Po, mund të themi që janë ndër infeksionet edhe këto shumë frekuente tek fëmijët. Shkaktohen nga në shumicën e rasteve nga bllokimi
i tubës e ustakës, pra tuba që lidhe veshin me fytin, me hundën, për ta... Pjesën e po, pasme, bu në themë. Pasme të hundës, për ta bërë sa më të thjeshtë, për sa më të kuptushme për frimit. Blokohet kjo lloj drenimi normal, natural, i sekrecioneve të veshit që përdhon mukoza e veshit në fyt. Në qoftë se këto blokohen në shumicën e rasteve nga mishi juaj, nga adenoidet, kemi një qëndrim për kohë të gjatë të sekrecioneve në vesh, të cilat me kalimin e kohës mund të infektohen. Si mund ta kuptojmë që fëmia ka probleme të tilla? Po. Në shumicën e rasteve janë fëmijë 4-5 vjeçar, të cilët nuk i përgjigjen prindërve kur i thrasin. Janë mbajnë zërin televizorit shumë të lartë. Apo kur bisedon me të tjerët kanë tendencë ta ngrenë zërin. Kjo na bën të kuptojmë që fëmia mund të ketë diçka me dëgjimin. Në shumicën e rasteve, pra, siç thash, është ky sekrecion i cili mbet brenda në veshin e mesit dhe bllokon transmetimin e zërit. Pra fëmia ka një rënje rreth 20-30% të dëgjimit. Mund të themi se ka një bllokim të pjesave nuk lejon të vibrojë daullja. Pasi është si daullë e mbushur me ujë, me sekrecione dhe nuk transmeton mirë zërin. Dhe ka një rënje të ulët të dëgjimit 20-30%, por kuptohet që nuk është një rënje normale. Në shumicën e rasteve kjo mund të jetë edhe pa infeksion, pa temperaturë, pa dhimbje për fëmijën. Mund të ketë shkaqe të tjera. Mund të ketë fëmia për shembull ka këto sekrecione të cilat janë aty, të cilat nuk janë infektuar asnjëherë dhe nuk kanë dhënë asnjëherë dhimbje veshi. Dhe prindet nuk kanë se si ta kuptojnë. Thjesht pra duhet të jenë të vëmendshëm tek aspekti social, dëgjon apo nuk dëgjon. Jetën e përditshme. Probleme. Në qoftë se fëmia pra ka këtë lloj problemi, atëherë me një vizit të thjesht me një endoskopi të veshit, pra shifët veshit me mikroskop, daullja zakonisht tërhiqet dhe kemi këto sekrecionet si zamk të cilat mbesin në pjesën e pasme të daullës. Bëhet një matë të dëgjimi në këtë rasti dhe shifët se sa është defekti i dëgjimit. Në se mundet, mund të bëhet edhe timpanogram, shifët pra lëvizshmëria e daullës dhe pasi bëhet diagnoza, provohet gjithmonë tentohet me një terapi mjekësore. Tentohet të lirohet kanali, të zhbllokohet kanali, i cili lidh komunikimi i lirshëm vesh me fytin dhe në qoftë se kjo nuk mjafton, atëherë sugjerohet, pra terapia mjekësore nuk sugjerohet që të pastrohet pra fyti nga mishi juaj, nga adenoidet, të cilët mund të jenë shkaktar të bllokimit. Në qoftë se kjo prap nuk mjafton, në të njëjtën seancë kirurgjie kur hiqen adenoidet, mund të bëhet dhe një çarje e vogël e daullës, paracentesë quhet, në të cilën aspirohen këto sekrecione, pasi janë sekrecione shumë të trasha, të cilat ka kohë që janë aty. Aspirohen në disa raste kur sekrecionet janë shumë të trasha, kanë dëmtuar edhe pjesën e daullës dhe të kanalit të dëgjimit, atëherë mund të vendosen ai tub i vogël, një drenazh transtimpanik, i cili krijon aerosin e veshit në mënyrë që të rikthehet dëgjimi normal. Kjo gjithmonë vendoset nga kirurgu para se të shkojmë tek operacioni. Pra sugjerimi i jepet prindërve. Përmendet çarjen e daullës, ka rrezik domthonë më pas apo? Jo, në shumicën e rasteve kjo çarje mbyllet vetvetiu, nëse për shembull vetëm çarje. Çarje e vogël. Me çarje mikroskopike edhe aspirojmë sekrecion, ai mbyll 2-3 ditë, nëse vendosim tubën, tuba zakonisht mbas 6 muajsh një viti mund edhe ta nxjerrë trupi vet. A që vërtet është që çare nuk është problem, sa herë për shembull fëmijët kanë rrjedhje qelbi nga veshi, do thotë që daulli është çare. Është çare, normalisht. Është çare vetvetiu. Kjo është një mbrojtje që më fal perfeksioni i trupit të njeriu i krijuar nga Zoti e ka, pasi në qoftë se këto infeksione të veshit mesit do të qëndronin aty brenda dhe nuk do të çash të daulla, atëherë mund që këj infekcion të shkonte edhe në tru. Qënë se janë shumë afer? Janë shumë afer strukturat, struktura e veshit mesit, kockëzat e veshit, mastoidi pra, është shumë afer me barirën e trurit, dhe infekcioni në qofë se rikë për kodë gjatë aty, shkon, mund të shkë edhe në tru, mund të kemi dhe raste të infekcion, ka raste të tila. Pra, është një drenim natural, i cili në momenti kur daullja fryët shumë, qahat, dhe rjedh sekrecioni qelbi. Në këtë kohë edhe prindërit marrin vesh që fëmia ka një problem dhe vizita te një specialist bën të mundur aspirimin e këtyre sekrecioneve dhe dhënien e antibiotikut për ta përtharë infeksionin. Nëse kurohet mirë,
mbas 2-3 javësh daullja mbaron atë ciklin e vet dhe fillon edhe mbyllet vetvetiu. Pra thjesht kurimi me antibiotikëve për të pastruar për të tharë të është mjeftueshëm që daullja të mbyllet vet. Në raste kur kjo bëhet kronike, pra vazhdon për një kohë gjatë, atëherë mund të kemi edhe çare të daullës për në mënyrë të përhershme, e cila pasiritë e fëmia mund të rregullohet me anë të kirurgjisë, pra mund të riparohet daullja. Ndjenin trajtimi më passhëm. Trajtimi më vonshëm. Ka disa raste kur janë ca infeksione kolistatomore që janë të lindura, të cilat infeksioni i veshit është i lindur, që në zhvillimin embrional. Në këto raste ka fëmia ka rrjedhje të veshit të vazhdueshme, e cila nuk mbaron asnjëherë, edhe pse ata mund të përdorin rrjedhje apo themi likid apo lëng i qartë apo është jo, është rrjedhje me ngjyrë. Me ngjyrë, e cila mund mbajë edhe erë. Në këto raste, pra prindi duhet ta çojë tek specialisti ORL, duhet bërë një ekzaminim i kujdesshëm, nganjëherë duhet bërë edhe një skaner i veshit, në mënyrë që të shohim se kjo infeksion ku e ka origjinën dhe sa vazhdon. Kjo gjithmonë në raste të rralla, se nuk është se janë raste shumë frekuente, por të cilat nëse nuk diagnostikohen kohë, mund të japin probleme dëgjimin për kohë të gjatë. Atëherë doktor, sa i përket vizitave që mund të kenë fëmijët tek ju, cilat janë disa problematikave të tjera që shoqërohen, mund të themi përmendëm në fillim epistaksin apo gjakrjetën nga hundët? Po, është vërtet që shpesh herë në ambulatorin tonë, në vizitat tona, vim printrit me këtë lloj shqetësimi. Kjo është për tu, parë me kujdes, pasi fëmijët e vegjël, pasi krijon atë, si më thonë, koshencën mbi trupin e vet, eksplorojnë trupin e vet, fusin gishtin në hundë, në vesh, mund të fusin edhe objekte të ndryshme, kanë tendencë të prekin shpesh pjesën e parë të hundës, kur septumi, kur është zona më e vaskularizuar e trupit, dhe e cila ka ca kapilar shumë të hollë, të cilat me prekjen e hundës apo me fryrën e fortë, apo edhe me larjen me shiring të prindërve, mund të dëmtohen dhe mund të kemi rrjedhje të gjakut. Në shumicën e rasteve kjo janë rrjedhje minimale, të cilat nuk na shqetësojnë, pasi janë nuk kanë problem. Fëmijët e vegjël mund të trajtohen me ca kremra hemostatik, të cilat bëjnë riparimin e kësaj mukozës, barierës, duke u përdorur për 2-3 javë. Në disa raste kur hemoragjia është më e rëndësishme, kur është pra fëmia ka krijuar pra me prekje një dëm më të rëndësishëm, bëhet e nevojshme që trajtohet edhe me një kaustikim. Një kaustikim kimik me një nitrat argjenti mund të digjet pra ky kapilari apo edhe me anë të një pince bipolare mund të bëhet trajtimi në ambulator i kësaj. Në qoftë se gjithmonë kemi rrjedhje të shumta, të cilat mund shkakton edhe anemi. Hemoragjimi të mëdha po. Hemoragji të mëdha dhe anemi. Një problem tjetër është edhe futja e trupave të huaj të fëmijëve në vesh apo në hundë. Edhe kjo shpesh, pra rruza apo rruaza të vogla apo lodra që mund përdorin. Vogla që mund goma që mund përdorin fëmijët, shpesh herë i fusin në hundë. Dhe kjo mund të kuptohet pak edhe vonë nga prindrit, pasi ato nuk janë gjithmonë me të mund të ndodhen kopsht. Pasi për shembull njëra anë hundës ka gjithmonë sekrecione të verdha, është vetëm një anë. Atëherë mund të lindë dyshimi që mund të ketë ndonjë gjë, ose veshi është i dhimbshëm me ka dhimbje të shpeshta apo ka infeksione të shpeshta. Dhe ky mund të jetë një rast, një sinjal po që një sinjal që fëmia mund të ketë futur në diçka në pastaj problem tjetër që është urgjencë në fushën tonë apo emergjencë në disa raste, është futja e trupave të huaj në rrugët e poshtme të frymëmarrjes. Këto janë shumë të rrezikshme, pasi fëmia, për shembull, nëse fut objekte të cilat mund të fryhen, për shembull kokrë fasule apo në një lehtësie apo diçka të tillë, apo kikirik, që janë këto duke ngrënë, po, fruta të thata, mund të shkojnë në rrugët e poshtme, në bronkë apo në arterie, apo në bronkë apo në trake, në rrugën e poshtme të frymëmarrjes dhe mund të bllokojnë një pjesë të pulmonit. Kjo është një emergjencë, fëmia duhet të çu urgjent në spital. Në spitale, zakonisht qendrat universitare kanë pajisje të tilla bronkoskopë, të cilët mund të higjet më herë trupi i huaj, pasi kjo mund të shpëtojë jetën. Nëse nuk higjen në kohë, mund të rrezikohet edhe jeta e fëmisë. Jan pastaj ato manovrat e para që mund të bëj prindri, ta kthej fëmin me kokë poshtë, mund t'i japë 2-3 goditje në pjesën e mbrapsme të trupit në mënyrë që ta nxjerrë, por jo të mundohet me gishta, ta nxjerrë me gishta apo të bëjmë manovra të tjera, pasi mund të shkaktojë më shumë
mbytjen sesa po përmirësimin e situatës. Gjithmonë pra në këto raste të tilla ku kemi dyshimin e trupave të huaj në rrugët e frymarrjes, jemi në emergjencë, duhet të shkojmë më herë në qendër spitalore më të afërt apo nëse është e mundur mos humbet kohë të shkojmë edhe në qendrat spitalore universitare ku kanë pajisje. Ka dhe mjetet dhe po. Stafin më specializuar për këtë. Doktor, një pyetje të fundit para se të ndajmë, meqense jemi në fund të këtij emisioni. Sa i përket po themi traumave apo rrezimeve që mund të kenë fëmijët dhe dëmtimeve që sillen tek hunda, janë trajtueshme në aspektin kirurgjikal apo thjesht bëhet një nëse fëmia bën një traumë, normalisht gjë e parë që duhet parë koka, mos ka më fal dëmtime të kokës, një vizitë te pediatri, një vizitë e përgjithshme për të parë edhe të refleksit, të reagimin, kjo është gjë kryesore. Por në disa raste, nga që fëmijët nuk kanë fiktuar akoma refleksin e vendosjes duarve para, për të mbajtur, për të mbrojtur fytyrën, shpesh herë kemi edhe trauma të pjesës hundës. Trauma e pjesës hundës kuptohet pasi fëmia i nxjihet pjesa e kockës së hundës, pjesa e sipërme i nxjihet, merr një aspekt dhe kjo duhet normalisht duhet çuar direkt tek mjeku specialist në mënyrë që të korrigjohet defekti që mund të krijuar i kockës në moment apo në 2-3 ditë të para. Bëhet një grafi e thjesht, anteroposteriore apo laterale, në mënyrë që të shifet si është kërci i hundës dhe si janë kockët e hundës, tek fëmijët akoma nuk janë kockëzuar këto në mënyrë të plot, pra janë të hapura dhe këto linjet e frakturave, është më kollaj që të bëhen frakturat. Shifet septumin, nëse është në rregull, nëse nuk është në rregull, vendoset në aks. Dhe nëse kemi një shtypje të kockës hundës, atëherë me një anestezi lokale mund të çohet në vend direkt, pastaj mund të vendoset në top alçi aty në mënyrë që të mbajë në disa kohë. Por mjafton thjesht riponimi i frakturës në vend, në mënyrë që fëmia mos ketë probleme në të ardhmen. Problemi kryesor është bllokimi i frymarrjes nga dislokimi i septumit apo edhe ana estetike tek fëmijët e vegjël. Pra, nëse kemi nxjerrje të pjesës sipërme të hundës, duhet dyshojmë që fëmia mund të ketë pasur një traumë në këtë nivel dhe duhet ta shohë specialisti brenda 3-4 ditëve të paktën, në mënyrë që nëse është e mundur të riparohet në vend. Defekti. Doktor, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit në fund të emisionit. Atëherë shikues të nderuar, kemi mbërritur në fund të këtij emisioni sotëm. Folë për smundjet orale tek fëmijët. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe shihemi në emisionet e ardhshme.